Të dashur demokrat e demokrate, të dashur qytetarët Kamzës dhe të Paskuqanit, është nderë për mua të jem pjesë e garës për primaret e Partisë Demokratike dhe të shpallë sot zyrtarisht kandidaturën time për kryetarin e Bashkisë Kamëz brenda Partisë Demokratike. Qytetarët e Kamzës, Bathorës, Laknasit, Valiasit, Paskuqanit kanë një histori të gjatë që nga koha kur erdhën dhe zunë vend në Kamz dhe Paskuqan. Pa patur asgjë me vete dhe me shumë mund, djerës e sakrifica ndërtuan jetët e tyre duke bërë Kamzën një vend më të mirë për vete dhe familjet e tyre. Ashtu si motra ime dhe shumë nga familjarët dhe miqtë e mi erdhën për një jetë më të mirë në Bashkinë e Kamzës. Demokratët, qytetarët e Kamzës dhe Paskuqanit janë njerëzit më të punëtorë që kam njohur, të përkushtuar, të zot, të pa përulur nga dhuna e diskriminimi që ju ka bërë kjo qeveri, dhe unë kam qenë me shumë fat që i kam njohur ata. Sot, në Kamz jetojnë bashkë, vendali, të ardhur nga Kukësi, Dibra, Mati, Puka, Tropoja, Hasi, Mirdita, Gramshi, Zallmneri, Librazhdi, Korca dhe nga e gjithë Shqipëria. Dhe ajo që është për të marrë shembull dhe për të përgëzuar është se pavarësisht kulturave të ndryshme, sot në Kamzë dhe Paskuqan kemi një komunitet shkëlqyer që kanë marrëdhënie shumë të mira njëri me tjetrin, kanë krijuar miqësi dhe i gjenden njëri tjetrit në kohë të mira dhe të vështira. Unë vetë kam lindur në Kukës dhe jam rritur po atje, dhe kam një lidhje për një kohë gjatë me qytetarët e Kamzës dhe Paskuqanit, me histori të gjatë shërbimesh individuale dhe aktivitete politike. Në zgjedhjet e vitit 2013, por dhe në zgjedhjet e vitit kaluar, demokratët, qytetarët e Kamzës dhe Paskuqanit, më besuan duke më votuar masivisht si kandidat i Partisë Demokratike për në kuvendin e Shqipërisë. Kjo më ka inkurajuar dhe më ka nxitur që sot unë të shpallë zyrtarisht kandidaturën time për kryetar të Bashkisë së Kamzës. Lërsimin që më kanë bërë me votë, dëshirët ju a kthej me punë, duke ju afruar kohën dhe shërbimin tim në interes të çdo demokrati e qytetarit Kamzës dhe Paskuqanit. Në Kamzë, Partia Demokratike ka punuar shumë. Janë bërë rrugë, kanalizime, ujësjellës, por ka akoma shumë për të bërë dhe kjo është arsyeja tjetër që unë kam vendosur të kandidoj për kryetar të Bashkisë Kamzës. Së bashku, do ta bëjmë Kamzën dhe Paskuqanin një qytet evropian, një qytet model, një shembull pozitiv, një qytet ku të vinë dhe të marrin shembull dhe të shohin se si qytetarët e Kamzës kanë ditur dhe kanë ndërtuar një qytet me standarde dhe jo siç është ndërtuar në Tiranë, e cila sot po bëhet e pabanueshme. Të rit, familjet të tëra janë larguar e po largohen për ditë nga Kamza e Paskuqani, duke rrezikuar jetën me gomone për shkak të pamundësisë për të gjetur një vend pune. Shumë familje në Kamz dhe në Paskuqan nuk kanë mundësi të kalojnë muajin. Me ato pak të ardhur që kanë, pensionistëve nuk ju del pensioni me blera si lasht. Janë prishur 5 shkolla në Kamz e Paskuqan. Fëmijët çorollatës tani në shkollën e tjetrën pa transport, duke rrezikuar të ardhmen e tyre. Ka rrugë pashtruar, mungesë kanalizimesh, mungesë parkingesh si dhe qendra shëndetësore në Bulqesh është kthyer në stall baktish. Mungesa e ujit pishëm e shumë probleme të tjera. Vizioni im është për një qytet më të sigurt, të pastër, të zhvilluar, ku ekonomia të rritet për gjithë, ku fëmijët tanë të rriten të shëndetshëm dhe të suksesshëm në shkolla, ku familjet të mos kenë nevojë më të emigrojnë dhe të rrezikojnë jetën e tyre, por të jetojnë me respekt dhe dinjitet në vendin e vet. Vizioni im është që me punë ta bëjmë Kamzën një qytet evropian, me mundësi e hapësirat barabarta për gjithë, me parë qelulishte, shkolla e qerdhe, rrugë me standarde cilësi të lartë, do të krijoj një mjedis miqësor për biznesin dhe sipërmarrësit. Do të bëj gjithçka, do të bëj çmos duke krijuar mundësi e hapësira të rive që janë larguar, por të kthyer në atë dhe, për të investuar dhe krijuar bizneset në vendin e tyre. Do bëjmë çdo gjë,
që edhe shtëpia e fundit në Kamzë dhe Paskuqan të ketë ujë pa ndërprerje, rrugë e kanalizime. Nuk do të mbetet më asnjë shtëpi e pa legalizuar. Të gjithë do të kenë të drejtë të riparojnë shtëpitë e tyre, pa që nevoja për të marrë një leje, jo siç ndodh sot, që nuk pagove rishfet, nuk lejojnë për të riparuar edhe qatinë e shtëpisë. Do të bëj gjithçka për të krijuar mundësira, hapësira të barabartë për çdo demokrat dhe demokrate, për çdo qytetar të Kamzës dhe të Paskuqanit, duke nxitur konkurrencën, meritokracinë. Do të luftojmë korrupsionin dhe do ndërtojmë një administratë të aftë të përkushtuar në shërbim qytetarëve. Do të bëj gjithçka që çdo demokrat e demokrate, çdo qytetar i Kamzës dhe Paskuqanit të jetojë i lirë në vendin e vet, të kenë të drejta të barabarta pa frikën e shtetit dhe të pushtetit. Të jetojë me dinjitet në vendin e tij, askush nuk do të diskriminohet apo dhunohet për shkak të origjinës, racës, krahinës, fes apo bindjeve politike. Demokrate, demokrate, qytetarët Kamzës, Paskuqanit, ju bëj thirrje që të shkoni pranë seksionet Partisë Demokratike dhe të regjistroni si simpatizant të Partisë Demokratike me qëllim që të jepet e drejta për të votuar me 40 orë për të zgjedhur se kush do të jetë nesër kryetari i bashkisë tuaj. Ju kërkoj që të mbesoni dhe të më votoni mua, dhe ju siguroj se fitoria në bashkinë Kamz do tjetë e sigurt dhe më e madhja sa asnjëherë tjetër. Së bashku do të alergojmë këtë qeveri të korruptuar, që për dit po i varfron shqiptarët dhe po i detyron të braktisin vend në tyre për shkak të varfërisë dhe të pasigurisë për të ardhmen. Ju siguroj se do të bëjmë më të mirën për ju. Bashkia Kamz do tjetë bashkia dhe shtëpia e çdo qytetari, e çdo demokrati dhe demokratje. Bashkia Kamzë do tjetë dere hapur për çdo qytetar të Kamzës dhe të Paskuqanit. Ju faleminderit që më dëgjuat.